Que vão de quem é legenda? Legenda é o Itazi, da Petra Nicot. Se passa stories, traguar brez bas breze. Dia de esquentarista, que toca a caixona embuluar meu ui. Dete de oceane, miliona vida me par. E de que o zon, caixona embuluar meu ui. Një siren deti, mbretresh në këtë territor, u mund nga kundështarët e saj, dhe për mbrojtje, e ngriti palatin në brendësi të malit, në zemër të Siadunit e Qesinekut, larg, shumë larg, në thellësi, që të mos të zbulonin. Por erdhi një ditë dhe palati i saj u diktua. Kundështarët hynë nga Siaduni, me kuaj fluturues, ku është gryka e një humnere të thellë, afër një gorice, që ka lidhje gjatësore me ujnikun, sot Petranikun, e pushtuan kështjellën e nënës mbretresh, Siren, dhe i vran të dy djemt, Pietrin dhe ujnikun. Nëna nga dhimbja e madhe për humbjen e djemve, qante çdo ditë, e lotët ndryshuan ngjyrë, unxin e u bën rje dhe zezë, ujt e zi, e në vazhdimësi, hidërimi, lotët shpërthenin, si shpërthen ujniku sot, Petraniku, në formë shatrivani, në ditë me rebeshe e suferin. Që nga jo kohë, vendi u quajt, ujzi, dhe shpela e Petranikut. Prandaj mund të supozohet se ky territor, kryesisht brigjet e ti, janë të lidhura ngushtë me legjenda dhe mitet parahistorike dhe pagane. Madje rreth e përqark, ekzistojnë dhe janë të shpërndara disa tuma, të cilat ishin të ngritura në mënyrë telepatike. Ato mund të kenë pasur dikur një karakter të paprekshëm, të shenjtë dhe mistik. Në fakt, ato ishin vare. Shumësia mitologjike e kulteve në kohrat e hershme ka pasur karakter të shpirtëzimit të forcave natyrore, të formave geometrike të shprejes së kulteve, të dendomorfizimit të hynive në formë drurësh dhe lulesh, si dhe të zomofortizimit të hynive në formë kafshësh dhe shpendësh, dhe në fund fare të antropomorfizimit të hynive në formë njerëzore. Në Muzeun Historik Kombëtar, ekziston dhe një skulptur që paraqet një hy tepër të veçantë dhe të habitshëm. Figura skulpturore tregon një plak të fuqishëm, i cili është i shtrirë dhe i mbështetur në krahun e djathtë. Ai ka një fytyrë madhështore, ka mjekër dhe flok të gjatë që i varen mbi supe. Ky plak është i shtrirë, sikur i mbi një triklin, një lloj karigeje romake gjatë një gostie. Gjoksi dhe barku i tij janë të zbuluar, kurse zgjatja e gjymtyrëve të këmbëve ka formën e një valizimi, kur skulptori nuk ka qartësuar detajet anatomike. Kjo skulptur e këtij plaku madhështor është identifikuar si personifikimi kultik i lumit të vjosës, Aosit. Skulptura është në mermer të bardhë me lartësi 49 cm dhe gjerësi 70 cm dhe është gjetur në qytetin e lashtë të Apollonis. Skulptura i përket si kohë shekullit e tretë para Krishtit, pra është gati 24 shekuj e vjetër. Identifikimin e hyut, lumi i vjosës, Aosit, arkeologët kanë mundur ta bëjnë duke u mbështetur në disa element të për të përshtatshëm me karakter historik, numizmatik dhe mitologjik. Së pari duhet thënë se zbuluesi kësaj skulpture, dekani i arkeologjisë shqiptare, Hasan Ceka, gjithashtu ka gjetur dhe një monedhë argjendi të qytetit të Apollonis, që tregon rafigurimin e këtij hyu në formën e një plaku leshra lëshuar dhe të shtrirë, por me një detaj kompozicioni me rëndësi. Hyu qëndron i shtrirë pranë një urne dhe del ravizimi i ujrave. Urna është një vazo katërkëndshe, ku në lashtësi vendosej hiri i të vdekurve. Pse pikërisht nga urna dalin ujrat? Metafora është më së qartë. Ujrat përfaqësojnë jetën dhe vdekja nuk mund të shtërpëzoj apo të pluhurizoj ujrat. Në këtë rafigurim, në miniaturë tepër të zvogluar,
kemi një ikonografi skenike të çuditshme dhe sipas një mendësie mitologjike lokale. Skena e hyut lumor të vjosës Ausi, si një plak i shtrirë, ndodhet në të vërtetë në një monedhë të Apollonisë, që është përdorur në vitet 198-211 pas Krishtit, dhe që në njërën anë ka bustin e perandorit romak Geta, kurse në anën tjetër lumin Aos, të shtrirë mbi urnën nga derdhet uji. Ka shumë rëndësi që urna nga ku del uji të ketë qenë një atribut dhe një element i vetë skulpturës së hyut lumor. Në monedh janë ravizuar dhe kalama, një timon i rumbullakët, si dhe tri silueta burash nga e djatha, që tërheqin një trunk të madh, drurit të degëzuar. Këto të dhëna figurative, gati përsëriten në mënyrë identike, dhe tek një tjetër monedh romake, e Septim Severit, në vitet 193-221 pas Krishtit. Shkuptim ka paraqitja e tre burave që tërheqin një trunk peme të degëzuar mbi lum? Mos ky ka qenë një ritual dhe ceremoni e festimit të kultit të hyut Aos në Apolloni? Do me thënë, në një ditë të caktuar të kalendarit pranveror, është bërë rituali që përnder të hyut vjosa Aos, tre bura tërheqin mbi ujrat e lumit trungun e një lisi të shenjtë të degëzuar. Mos kemi të ky druje honën e kultit të lisit të shenjtë të Dodonës? Mos kemi të ruajtur në miniaturën e monedhave ritualin tashmë të zhdukur përgjithmonë përnder të hyut lumor Aos? Nga datimi monedhave del qartë se kulti i zyrtarizuar në Apolloni i hyut vjosa Aos ka qenë shumë i fortë në shekullin e 2 dhe të 3 pas Krishtit. Pse vallë ky hyj i lirë dhe lokal është kaq i fuqishëm në këto dy shekuj? E periudhët që jetuan Buz Aosi dhe përreth ti ndishin modelet e stërgjyshëve të tyre, të cilat janë të përcaktuara aq bukur në epikën homerike. Molosët thuhet se ishin pasardhës të Akejve, nëpërmjet Akilit dhe djalit të tij Neoptolemeut, ndërsa Kaonët të Dardanit dhe Priamit. Këtu është e çuditshëm fakti se shumë zona dhe qytetet e Epirit dhe Kaonisë atribuan themelin e emërtimeve të tyre mbi nostalgjinë që kishin për heronjt e Iliadës. Këto tradita trojane konsiderohen gjerësisht të spikatura edhe nga mbreti Piro. Buz Aosit ka shumë burime dhe çdo burim ka një histori e një legjendë. Në fakt, ne jemi ulur këtu pikërisht në legjendën e ujit të zi, siç e quajnë banorët, ose legjenda e sirenës së ujit të zi. Nga tërë lumente e Shqipërisë, vetëm vjosa është quajtur lum i shenjtë. Kryka e Aosit, ose vjosës, ishte jo vetëm një strehim i sigurt për anijet, sipas historianëve, të cilat mund të hynin deri afër mureve rrethuese të Apollonisë, por edhe për të mbrojtur nga armiqt. Me të drejtë shumë historian e kanë quajtur atë lumi i jetëdhënës. Uji është substancë e gjallë, sasia më e madhe në tokë dhe e pakuptueshme. Uji përcakton ligjet kryesore të fizikës. Megjithatë, uji mban cilësinë e jetës në tokë, i njohur në lashtësi si transmetues në dhe nga mbretëritë më të larta. Uji ruan kujtesën dhe përcjell informacion në ADN-n ton. Ky është lumi Aos. Në
fakt jam nisur për të shkuar në kanionet e Langaricës, edhe do të donim për shkak të rrugës së gjatë, do të donim të bëjmë një pushim, edhe po kërkoj për një hotel. Më duket dhe gjeta një. Mikpritësi i parë. Ja të shikojmë një herë. Na do jemi mikpritësi. Kishin thënë se përmetarët janë mikpritës, dhe këtë e vërtetova nga qëndrimi jon tek mikpritësi i parë, që kishte edhe një emër tjetër, i cili më ngeli në mendje, dhe quhej H.P. Fli. Me sa duket, unë jam mikpritësja e parë këtu. Si që thash, mendova se isha mysafirja ose më mirë mikpritësja e parë në këtë hotel. Ne u ndjem shumë mirë dhe rastësia është mbreti botës. Tu gjeta një turist ose më mirë një gazetar që të mora vesh më vonë, i cili ka ardhë nga Suedia. Përse ka ardhë, unë nuk e di, por dua t'i uroj mirëse ardhje në mirëse erdhët në Shqipëri. E mirëse u gjeta. I came to Albania because first, I want to reconnect with Mother Earth. It's a perfect place to find untouched rivers and deep forest, and it's just marvelous here. And to this place, I came because of the Vjosa River. It's just everywhere, and because I just want to explore before Albania get too much tourists in the future. But I stay because of the generosity and kindness of the people here in the valley, and especially this place is made me re-energize myself in a different way that is not possible in the city. Mm-hmm. Yeah, and I came as a tourist, but I will leave as a friend. Yeah, because of the people here. Mm-hmm. It was by chance actually. I was just driving. And it was dark here, and I couldn't see the mountains. It was impossible. But then I met Fatih. He was standing by the road. He said hello. I said hello. So I slept here, and in the morning it was like, phew. Yeah. Just by chance. Yeah, it's my second time here. Your second time? It's still sunny and quiet. Mm-hmm. I would tell you should go before everyone else goes. And I will tell you, I'm very good raki as well. Very good raki. Yes. And Glico. I tried Glico. It was very good. Mm-hmm. Yeah. I will tell actually, it's untouched nature. Mm-hmm. It gives you energy. The Vjosa is speaking to you. Yeah. It would be sad. It's the last wild river in Europe, and people would. Doesn't live here or didn't see the Vjosa doesn't understand the spirit of this valley. Yeah, I will say go to hell. It's nice, but it's nice to have you too as well here. Okay. I'm glad it's not much tourist, but for Fatih and for the people come here, I wish there will be more people here. Yeah, because it deserves. All of these surroundings deserve many people. Yeah. Okay, thank you. You're welcome. U larguam nga mikpritësi parë dhe disa metra më tutje bëm sërish një ndalesë buzë Vjosës. Aty takuam një çift gjerman, të cilët ishin prej javësh në atë vend,
si adhurues të lumit të egër të fundit në Europë. Shpeshherë fjalët nuk janë të mjaftueshme për të përshkruar gjithatë histori që mbart mbi shpinën e vet qindra mira vjeçare lumi hynor i Aosit, sepse unë kështu do ta quaj me emrin e tij të vërtet. Ai ka qenë dëshmimtar i heshtur i ngjarjeve kulmore ndër shekuj dhe duke dhënë kontributin e deritanishëm për vetë sistemin e jetës në zonat ku ai kalon. Nëse do të prishet rrjedha e tij, nuk shkatrohet vetëm ekosistemi dhe fauna e tij, por shkatrohet dhe përmbyset gjithë historia e bukur e shqiptarëve të Epirit dhe të atyre fiseve që jetuan për brit ti dhe duke marrë e dhën jetë prej ti. Në fillim thamë se ata zbrazën çdo gjë dhe tani duan të zbrazën edhe ujin e lumit. Dhe bashkë me të edhe historinë tonë, a do t'i lejojmë na i marrin? Do t'i lejojmë të na marrin ujin që ushqen këtë vend për vite e vite, për shekuj me radhë, që nga ekzistenca jonë? Mendojeni këtë të nderuar miq dhe reflektoni. Bashkë do të takohemi javës që vjen në identitet. Deri atëherë, qofshi mirë. Mos na e zbrazni Aosin, mos shkatroni historinë tonë mira vjeçare.